Jó már ezzet. A kemas pijam, így ez bívcsik, ja. Kaká, se jó paszka bóborre. A fumora a gyalkő. Jó, vadaj, bóbajám, kaszom, csak me fíra lehaj. Kaká, ksöksö. Skaki, bre! A bo my ty skaki! Bo no mać se ty, ty bry ty szas, a zwet se ty skaki jas, a z kurs, a no chodzi kiedy na hera po ty se ty. Tam są plas. A? Cze dors me! Czeka na zjecki myszku! Hec si wiet, szpiki me ne! Cze kurs, ke far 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 far! Si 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 majmun! Restoran um restoran! Tak po ty kryt. Zonu më stani. Më sëmë shtu jalo sëmë qartë. E din të kërim koni rishat këmë bo. Ta s'ki faj, tu kanë bo pjela. Normal e ki që kryt për pjet. Ko he në unë me këto dorës ma në namëtëm. Qysh me mujt me ik, vjet për vjet e baj men më shku dika. Më sëmë mos më konë heq këtu. Më bojnë punë, vrë, sëmë livrit i kërka. Puh! Më konë qik nosën, po t'ive po një gjysa, po dohën. A thu është gjallë mërë kjo a ka deka. He një zëtë nështë anë ka kur të alisë. O, mi gjabib! Nështë me ta pëllohët më dhe në barkit. Dars me dars me dars. Më konë që fitën e sen, po do të me dhonë ku të shkësh. E në më në më së të di njërë të shojnë. Edhe dera ju pas ka thuj mërë zëtë i hajre po. O, mi gjabib! Hajde ba, hajde! A je këtu a jo? Këtu jem për skinë, o ba, s'kur gjohën. Hajde zotit dhe dhosht. Sko, i mi bërë shumë edhe jo. Ka... Se që është veshën me tjeshtë të vekë, njëna s'ka. Gjartë, një aban, edhe vish pare lipi. Mi thona bu dhe bukë, thëti jo. Tu nga tjetë, o mi gjabim? O, tu nga tjetë, ba. Si, a jemi jo, që shi? Nja, një shka për me disës. A për mje? A? Po son zanot me vetë o bat kush je pikaj po vje so ki me najtë. Hajde bujrëm hi mrana, hajde. Ongjë. A bën që tu pak? Se a, së ngjës rafsha? Më lam shpina mi gjabip, hajde pak që kënjën. Aqiria? U, shka tu kak. Hani ongjë bat, se shpitone, ongjë. Në salon tonin je, ongjë. Qështë je mi gjabip, a e mirë? Mirë o bo bat që tu vje. Rahat? Paj, pu, bu shokime bo. Mirë, mësi që durë, se tu ka kemi këmisht bërë polinë, ka një herë surat e sënë, që në bo? Po flade paske, po. Po, nërhije, aj, baba ju. Kërgjum. A? Në kështë të thonë, kërgjum, mësë pas bërë shtalisa që i kam jelë mirë, më shkojnë, më nësë. Ilumi, aj, burë i mirë u konaj. A, po, ja, po. Ti si këtë dohe që bo. Pa që shini jo, basë? Mirë i mo, mi gjabit. A, po lëdhës? Paj, po punojmë qështu ka pak. A po mërzitës? Jo, ba. Qështu po pak arcen? Mirë, rahat, që nash jem. A po stresovës? Ta njem. Ty e qështu je? Mirë, bu. Qështu, dhe allak, hëjde pojde. Familjen qështu e ki? Kajt një marina o basë, qështu po njemi një, dy, tre. Mirë, bjër allak e shështu. Shëqër, zotë. Ty që kjat, bo, batë, në unë atë allas një. Rahat jem, shnash jem. Anja, e në të fort, heq prind. Po mdohët nuk po mnjemi, gjabip. Po ju të rritë po në rëshani, o basë. Tu rritë, adën. Unë jem djali Selmonit. Nona në ka pas dhek ma moti. Këti Selmonit këshis pak ma nalt. E jem të e martu vlohën e madh. A shkë vishpak. Selmonit. O basë me shmë ka hufija këtë. Selmonin e ke harru se nashta te ku dollë moti në Zvicër. Selmon Kadria e dikon? Jo, Selmon Kadria. Selmon Regjepi. Që ka vrami lishë kërstën? Jo, Selmon Regjepi. Qëtu pak ma nalt jenë. Një dy mahalë ma nalë që ti. Aaaa, ba, shfar pishfar mahalë, tu ka këti. Po, ba, s'po, pedi, tash, pak, pedi, pa, bab qyshin, ta këm një, baba e t'jo, la, ba, konë, hagit. Po, dali e rio, mi zabim në gurbet, aj, tash, pedim. Ko, tyrë, bas, ka që. E, më ka që baba me thirë ndarësëm, se jem të e martuat vlavin e madhë, e, tha, me ardhë, me thirë ty. Ja, tash ajt ka qo ty me më thirë, tash a vjaz vipun për mu, bacëm, tash që është që këmranët. A i tha me thonë, si me qef. Ja, me qef,
Isha ord, atë sot isha ord. Kur e keni dorë? Ndillën e arshme kismet. Ah, unë kështë sot e kemi. Po ja, ja, ndillën e arshme kismet e kemi te ky restorani këtu pak më poshtë. Uh-huh. E fillon prej ora 7 në mbrëmje. Herët më pak. Po shka më bëmi gjapi, po më herët edhe më shku te shtëpia pak. Te sa po zgjat? Po deri në 11 kismet. Më shumë ju, a? Ja, ja. Ja se po lodhmi tani. S'keni faj. Ja çfarë ani mirë, ja se edhe dhomrin unë se më shku më herët. Po. Te shtëpia s'kemë bën. A që shme pas, vlavja, ka talë se ma ketë ma ke hufin, a ma i madhë se ti a ma i vogli? I madhë, unë jam sugari, unë jam i vogli, aja është i madhë. A, të madhën për? Po, të madhën për madhën. E baba, o martu ma pisi ka dekë? Po, na i ke mërani, no, mi gjabi, jo baba, i baba plak ma. Po, nona a tha ko gjamatim ka dekë? Po, nona ka dekë ko gjamatim, na i nakon të vogl. E, si karon i se kur baba s'ma mu martu, shko ki. E pëse se martu të pas? Pat mi provu pak, o bo, pos... Nuk i ra kismeti. Ja, su do është me lutë, ba su do është me apërë më shpeqët që të një. Kalaldoli, kalaldoli ishë mashtru me ta. A dy po thamë se. Pat mi këshyrë, pat mi këshyrë për besë, po. Shka mi bo, si ra kismeti mi gjabit. Si shkon kismet. Ani, për hajë u kyftë. Po, kalzëm ti mu kështu. Pikahit a dy mishtë. Po, te vro, po së mi gjabit. Na tu jetu jashtë ai vllau i madh që ashtu zatet me të ndashuruar tash ti çka më bën? A ata në aty ku jeni ju? Na jena në rajon Bazelit, në Zvicër aty. A ata aty tur në familja nëse sa? Po, Venali janë ata, na sjem Venali. Që sa vjet kanë shkuar aty? Ata janë zvicranë më gjatë. Çka më bën? I shkon kismeti që ashtu tash s'po këshir më fort. Çfarë ka dakë dakë? Çysh zvicranë që kemi mund në spas shqiptar ka hija? Po që shtu i shkon në shkru më mi gjabit? Po frek bëho bëho këto registrimi popullësis një me njoj shumë. A dhe po dhe një me njojna? Kish bëho këto? Një për neve, një për ata. Që për pas të huaj me morë? Po shka më bëho mi gjabit për shkon kishme? A dhe shë për e? Edhe për gjopë për kishti, si vje interesan, po knosë një apu që këni morë të huaj. Po tash ma si pojetojmë atje, shka më bëho mi gjabit? Së din? Ja, ja, së din. Po fëmije i vlave tëmë ku shkën të dojtë qysh? Po së shkojnë ata të dojtë, më ojtë? Heq, më. Ja. Po, u bëpëshonë, taj së po shkojmë na. Shqiptarët me kralon me dojtë, me ketë. E lije ma ta. Haj, në. Kur je konë ti të dojtë e tu? Kua? Una? Haj, në. Ebe bazve, tu ka ke cërkuz. Po doja jam zdi a zvurin kë e ko. E ilumi ti. Po t'kallë dhe drejtë, dy i kom pos këtë, dvuglin e kom do shumë se m'ka silë. Atë modhin, ma si m'thoa, po t'kallë dhej, kosë se kom do shumë. Pse? Pse, zdo dy ovarë ardhë këne i rekenonin edhe babin, dytë. A zganë kohë e kune? Po qëfar a zganë i me rej mutrën edhe dhondrën, edhe qëre e ka pas moni farë hujë shumë t'ketë. Babin nuk ma reke trupit, i the ke qëj kontë, baba i qëj ke kontë, nga batë, nga. I the ke baba qëj kontë. E shti ke nonë në thike moja kom për pjetë. Nonë në pitotës ja moj ke babës kom, ja reke shputa. Vape, vape, vape. Thashtu në azgon këtë këtë. Mi gjabi për ne kom zarfin qëto për ty, edhe për vlohën që e ki Martini. A uadhë Martini? A pu bu uadhë që një dy uadhë, po dy herë këm po ketë. A pja jep edhe Martini? Sko kovak se sërë gjej qërë punë vetit. O të edhërish një zytë, o këllë më këllë shpijës. E ka pos, po kudi, na smojna ljup, një ljup e katunit. Vështë pëse ka orë, ka pak arqyët e pare, ka dhe i batë. Ja, se pas ka përlohë. Boglin e ka batë, se ke përveni dhe e ka heke, ko t'ki shpore, qëto, s'po ka ku milion. Pra da bëhë këshirë mi dyrët mu batë, aj po, qëto jenë? Për bez me gjabi bututa mi prekni herë. Se? Sa shumë s'po mërëdzohën helbë. Ja, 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 aha. Nuk binë. Ja, ja, sa shumë i erë ka fri. Interesant për jenë të furta. E qështu, bilon a petë ka bëgjik këm. Ka qështë Martini, s'ki ku thirë. Këtë të lëhome, ko qëllë. A qëllë e koja? Qëllë, anë i vasë. A pja qënë edhe Martini të zarfin? Martini, po qaj aty, pse unë? Po i kamë o mi gjabibë edhe një 300 zarfan kërë, që do të mi shpërndohet s'po kam ku, se që sot e dilë, javën e arshme kisme në dilën. Dhe babë, nga bacë, mësë më shtë, se ja kësha qënë. Po? Amo, s'po kam qef me hiti lafëse, s'po të më bësë si be, po ne... Po vlohë e kje, mi gjabit. Po vlohë, që ke kam vlohë, se me pas pas këshia kësha qumë. Po une për vlohë të emë, po vi për tiri. Ani dhe shuqyrë, ani, po e dhe shqyrë, ha ha, o bas, kur të martuhë të e të kaldzehën, njerë halojën i mirë, qëre bas, ola në shpja qëj, s'po du, se ta është të son shpi, se dhja o aso gruin e poshtë të pari.
potut da për harrejnë e kona po më hu, pa, tani merve që se kom që e kutë se kom që për i noti, e për të qi dë njojnë. Hajtë që pja që i vetëna. Që e vetëna? A ti bi që të shpejt trupë? Ja, knina ja. Se? Ja, që, hajtë, hajtë i mranë, hajtë. Hu mranë? Ja, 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 se s'kom ku, mi gjabit. Hajtë, hajtë. Ja, bas, këtu pari ju. Po, që shtash mu siel? Që, bas, a i erdhe që knina? Po. Vish të masë një shkona i me kërë. Po, po, me kërë. Dhe në asfalt, qështu, që që pusht e ko shpijim, që po, ko shpijim? Po, di ku e ko shpijim, po, qëtu e batë të bi ja, bat, trup. Ja, kjo është ula jem, batë, e ku mblejë, une. Pi Martini të pas ke mblejë? Po, se u patën halit me shtetina, arshë një roshën, dyrë qenë, në pra bartam, një bëgjona këti, o raska të, ta shë e ku mblejë e jem, jo. Hajde, Himran, hajde. Ja më rana s'po hi, po përshkoj... Vaj, fisnike, se o për pak koritet njëri. Përshkoj e ne? Dë uj, bile. Ja, ja, faliminer. Si o, përvish dë uj, tabi. Faliminer, mi gjabit. Jo, ja, hecë. Përshkoj e ne? Që esh, më sabat? E shimi ndorsë. Se s'kena frigiderë, në. Shimi ndorsë. Mi gjabit. Vaj, fisnike, një bastone këm shti në bunora, e prej ne homë. Ja, herën tjetër kur t'vi... Që e ne fligër, bobës? Jo, mi gjabit, faliminer shumë, herën tjetër kur t'vi, o jam përgu 300 zorfa i kam Herën tjetër kur t'vi kismet, herën tjetër kur t'vi, bojmë mua betë ma mirë. E, shukë nusja e më një me masion se huja. Nusja... Nështë në me lozëm, së kesh me vjetë. Sondra e ko emnin. Ka Sondra? Jo, ka Sondra, po Sondra e ko emnin. A, Sondra. Qështu ata, s'po qelin dyrë ta? Ja, bëjmë në i shullin, se po hinë gjoje, hajtë batë. Mi gjabib e bëvsh ditën e mirë. Si morët do kumë labë se këtë po bimë për tukë. Mi shkurtoj që e pak që tosen. A? Po të ka kryt pak që... I shkurtoj, po në vjeshtë, ba ti i rrit në zhvitë, se tash nuk banë se prishë. Po dhe po. A që kjo kërë tuk a ka jutë, ja? I babës është. A? A ti s'ki tonën, ja? Ja, e kam një dvogël që atje po. Qfar e? E kam një Mercedes dvogël, alonë. Aha. Në Marakle që shtu. Anë, anë. A kini maru shpija këto? Po përnojmë, po ka pak qështu, edhe na. Qa kime bëmë bacu neve këto në kashkidë rruta, qa qështu valohet. A pi thënë këmë ka pak qështu? Ja, mu qështu më gjohë në bacë për ditë në prapo, herë në hije, herë anina. Mire kështu këtu, slatë po? Ja, po. Sa dush, ven? E, bre bacë, qëto është, a që e jemi a kja? Po, kja është e jotja, edhe një qësën e kom jaqu Martini. Hajde. Me dve diska, bon. Fale, mi gjabit. S'kesh të thonë, s'o kesh në bazë, mërë kesh, më si të po shkirën. Një 500 euro, ki më qitë. S'kom me veti, mi gjabit. Në pas, më kështë pështu, po të këtë të drejtë. S'kom me veti, mi gjabit. Shumë i të vytë. Kam gërë në smu. Po të parza, betu hinë në junita të përla. Po të, s'po mojnë tani, po nërë vëzogët. Hajde. Mama, s'kaj. O, bas, fukarallaki. Po të koret, ke që shtu para dyrëve tua, do shmi lypë njerëzë. U ba, si ka plosaj iza, shë thujnë. E, thujnë... Shko është e? Ti, që shë thujnë, në sojnë. Kajnë. Edhe, a di pe kurit. Pisi, e ka pas lirone... Me tepër si ka plos. Pisi, e ka pas lirone, në smelin, mo, që si probleme ka pas. Ti, baronë, zdi, shka mu kam. Shko, va, që va, ja lidhi. Se kësë... Pa tam, ka bon, po... Dhe kja e s'po të ndapoja shtatë zonë për koritën pleshnikë. Mi gjabib, a ma bë halat se... Jo, halat, ta bëj bas... Zdisa zarfa i kam. Me milon 500 euro, halat ta bëj. Po 500 euro s'kam? Po ju folë, bas t'i kthej. Po s'kam e vete, mi gjabib. 100 që ne kam doko, që të njëbë më zgabofësha. Ani, hajt. Një 100 euro më doko, që? Ha, po, që? 27 që kebile. Ha. Kur me t'i kthej? Kur t'i jepi lëmizat? Opo. Hajde, hajde, shihme mira, kalof shmire. Se vëm buri bobës, vëllha buri mira. A thua? A, ba, jëm kërë edhe ushtarë me to, edhe bashkën a pas shku në Zhvicër. Ku je kërë ushtarë ti me to? Pak në Split, pak në Maribor. A i su kërë ushtarë? Jo, a? Ja, se kam pas pranue. Vlavi ti, beqa. E, bova ti, a gja beqë u kënë, po. Po, las, hajt, ani bax, hajt, falim shumë. Hajde, mi gjabit. A, për marake, pas ke ruje, bac, ruje, se këtu në kësërë të më shënë e ku. I babës është, dhe mi gjabit. A, s'pe rujshë. Se në buni babës shumë. Faliminer. A, është dhe baba ndorësëm. Po. Se unë rri me ta. Po. He, qashtu. Ta mërë molli me poj, bon, se lëmë shumë. U, bo, mi gjabit. Haj ti, be më vëro, nuk e di kështa, se që po të më bëve dhe, sa bile, ju. Come
Nuna vetë pu, për di, Sabile ka po sem kukë. Edhe e vëll halli kështu konë dhe hafif. Ko se herrej, pisi ka pason nusë këtu. Zajt, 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 nuk këthej kur. Me thopi erë, me thmuj, i dhe qërtu. Aj, nuna, ti bëndisha, kush më ka thirë? As ku ka më shku, sa njeri më ka thirë. Shky 300 t'jo. E? Më konë qëra atuën, po martuën, po dohën. Ato pi ujtë frigidere gjithë ditë në gotë, ma zë makesh. A thë kush ku ka kjo me kjerë, marë batërët? Ha? Sa më të njofë që zë të zdijon për atë mund. Sa njejë të hinë të dalë se në handili qështë. Martini ku ka jashtë. Ja, se jam të e njoftë, hesh. Ha? Ku mërë pash? E me tablat zisrës ku ka? Ka dalë se baba më ka thonë Martinit një dëbë. O, që a mirë, po pash a zotët. O, Martino! E, të nga qëtë, a mirë, a? Si je, a i mirë. A të mirë se të pruni zotët. Qëshi je? A i bërë fort? Në më te. Si je, ku je? A i fardjali? Qëshi je? A i mirë? A i rahat. Pe qëshi në sini? Mirë shnosh. Familjen vete? Rahat. Lazdit e babene? Mirë, rahat. E mirë atë gjithë. Mirë. Te qëshi je? Mirë, pa shë zotë, mirë, që të ka shpjerën, pa shumë që një java, gotë dy jave, bona si jam. A që dy jave paske bo? Po, hadë, hadë himrena. Ja, po më të. Po, po shë zotë, ka i kafe që? S'kam ku, Martin. Ku pas e arti pizitrë? I në artë promë, natën. A? A në mërë shushë se kini arë, me kjerë, a? Po, po, me kjerë, me kjerë. A në mija, shushë. Hadë, po, po, 5 dakika, e në të hi. O, Martin, o, Martin. S'kam ku, vlo. A të 5 dakika, marë burë, i kashore bukni. I në ato e martu vlonë. A në marë me harë me në fokë. Herë pas. Shushë i në sini. Mire në. A në bëgë gati. Po, të nejta që me bëgë tonën, pak pa të me kam janë të firmë si shkon, tha, si vjetë tha martu, në thash, anë e marë me harë, as pasha zotë qërë, se tash me bu mi vetë këta shqiptarë qëra mirë, une jam pak ma moderno, po, mi vetë shqiptarë, valla thujnë, do të me morë nusën shqiptare, valla bertradita, qërë, njeri do të me morë, shata që ja do në zemra, shata që e gjonë mirë, pasha zotë në shqike mirë, e shkodu në bank, ajo shika në bank, kam shku 2-3 për do kredine për do sëmi. Plus firmën e babës që tash pjallëshën këti vlo. Ajo me morë, ma... Vlo. A peshe prane. Qërë, njeri nuk do të me paragjiku, se te ke fundit njeri është se si shqiptare, se zëtëranësh, ka do që tjetë, më rëndësia ta e kanë gjithë gjuhën e mirë kuptim. Ata fëmijë ma janë konë bashkë në mojë, mërëse, a? Ata dva që shkojshë në shkollë bashkë në autobusë, shishë, o, mi gjë Martin, më bëjke me doraj, njërë, zëtë bravo ju kofë, ani, me herë, se hinem ka i kofë, hadë, Amir. Herën tjetërë. Pse marë burë, po të marë kesh marë burë, e kur e kiri dosmin? Dilën e ashme, shkini ofë, po, ani me herë. Dilën e ashme, bëllam ka thunë. A kini të shpi, a kini në restoran? Jo, të u po te babina, po përgatisin mirë, valla. Po. A keni thirr hiç? I kam valla një 300 e diçka zorfa i kam kerr. Ani marr me harë me nafokan, është kaskode. Ne gjabi porza, ai ka një zarf xhi, ti e ke një dbord, se baba ka thonë këta pak si manderum, si kanë pak si mam. Po, ani ja s'ban çora, mirë, njëri dosme e ban njëri për shef. Baba më ka thonë. Çora. Bacabib, o dajm edhe baba ju të kon dosma tu, edhe bacabib dajm, o koni ka kry dosma te ju. Unë kështë mi gjabi porza, kështu ja dhon zarfin me ta. Ti mujt mi alon edhe aty na njëjt, si mu se aty në vllazërin. Ha? Unë e kesh porza, pitë që pitina jam të orthë, nuk pranoj. Që s'ta pranoj zorfin të jamë? Jo, tha që ja vetë, tha zdu me një. Se me pasa me të hatërën e sen, që asha zotë për... Jam e kësi, zdi shka tha i ke burë, tha që ja tha zorfin dhe, ja, ja, qërë, mos jashe për të mojë se është rallu e është plak, ta shi ka bo dhe vjetë, është rallu, besha është ludhe. Ke edhe haqillak e ra me shku që atërë besa u lodhë shumë e asë. A u kone edhe haqji u kone? Po, u kone, ja, ja kam pagu këtë dhe i ka bon renet mirë, tash të fitu shumë, besa të punu shumë, ja kam bli besa dhe banesin, ja kam bli në prez rene, tash edhe bëj kjertë mirë, em të qyri, i ka bon renet të bacabib. Tash, ja, tash s'ka lazë mo për pare, për kësë sen është bacabib, së është lazë mo? E tash kru zoti se vapë ty. Ha? Ani marë faliminirës, po se në marë burka i kofë? Nuk kam kohë, Martin. Didhën prama, për fuvusht, ha? Ani, me herë, i shola të shtatë, Martin. Fala, Bobs, shumë, fala, vlovet, i shola, marë zotë plakën bashk, i shola në katonë, bëhën pitunë. Amin. Hajde, Martin. Hajde, prana, të fale. Hajde, kalop shmirë. A, pashe, Bobs, pashe, zotë, të bëdhë një. Qërë, pizë isra, vjenë mërgjimtore e bandosmen këto. Nuk e harën traditin, a merë zëcrona, a merë gjermona, a merë shqiptare, nuk e interesën, jam sën traditin e Kosovës. Pashra zotën mos me kona të gërbetit. Pashra zotën zbohet dosëm qëtu, as nuk bohet dek qëtu, as nuk marohet, as gjami, as kish, as nuk shtrohet rrug, as nuk hin uj, as kanalizim, as kur zhon, pa kona në mërgjimtore.
të s'pëmuj me full. Pasha zotën do të më nëjë puth komt, më nëjë puth komt, e më nëjë pi ujt, se pasha zotën buk me hangër, s'kini mos me kona mërgjimtarë. Qërë, vjen zotë një 300 vetë, a i kam të thirë ndasëm. Si harën a detet, nëzicër jetë në gjoli, a që e lirit nëzicër, po nuk e harën a detet të Kosovës, do në mineru, krejt vlasni lakën e, krejt katunën e, krejt akrabalakën e bobës. Bravo i kuft, e mashallah i kuft. Unë ta mush. A përda pak ujë? Unë ta mush. Ja ma se maj vogël, ja mu në qësh mund të ako. A ke shqit pak në frigider marmër? Që a harrove tjepër unë në pishtonë. Gjëtë se vjetën shase të ujë frigiderit për ujë. Fëmë zë ma kesh. Mos me mojti bakal ujë. Mos kësi bakal. Jo ma te... Po mdo këtë ke shqit atë filternin, a? A bo në dhe shilahe, shepive që ashtu? Ja po. Po asë... Po bëse jatë ke ira bogle. Shtipse. Tani, o të me morsat. I të hëmë kësa vlovin të. Pasha zotët. Që s'po përkërcen? Bash për t'kallëzojnë drejt, kam hongër mirë shëndit zotët, batë sabib, nuk e kam ato livdu. Se kam së shëshyrë zotët rajnë e t'i ki edhe t'i tash ma mirë se unë i ki bo. Kam hongër sot, mish edhe, i pjekum. No, no. Pasha zotët marëbor, pse e hoj gjys edhe, vetëm që aty... Ka komba Cabib. Edhe mbi kenarmen për ty. Ka haj shamesh mbi kenarmen për ty. Po pasha zonë, thësh, a që shkon Bacabib, a që shkon Bacabib. Po, shka bonet e sot, shka vyte? Po, së në foks. Ha? Se nështë taki rësk me kërkush. Ja, ma nuk shkon me rësk, e shkon edhe me pun, ka pak Bacabib. Kush punon edhe, e ko? E han. Po? Kush punon se han, vëllo. Shkjo zonë. Shka bonet e sot? Në sen, që që të nejtë shilë të energie. Po marrë të... Vë që ku mjek hirën, po t'kallëzoj... Po marrë po... Kur dalë këtë dite nga sharrak vijin... Pi qa qitja ku m'nis... O... Vërë qështu rëthëm, rëthëm, rëthëm... E qështu e rëthëm... Ta është gotë që bakësëm... Ha! O shë qështë se t'kam... O t'a puthi bollit... E... E dishëm shkoj menja të hirën... Ha... Tu baba... Pse të baba me? Thash... Ku gjumës pas vëjtaj... Sen... Bëtë stalisa që kam ju... Po hinë rëhije, ka në njësë... Kështë në zitë në kohë të nëjë kosh ka shku në gjenet, baba jo në ka shku. Pa e bo ku i keshë në dujnë, ka gudzotë. Se me pas gudzotë po, po. Ja, pasha zotën... Ku... Naksë të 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 ku. Ja, naksë, ja, ba sabib, nuk më nëshmi thonë babës të. Demel u konë, i bodallë më konë, vishë a zotë, po shëshyri ka lonë gjemtë. Shëshyri... Edhe na si fyshek ma mëzirët dy tjena. Po, po, ja. Vishko t'ja kojnoti. Aha. Pasha zotë. Unë e për veti... Aha. Unë, a? Aha. A jëti që fështu. Pasha zotë, Bacabib. Qërë, nga shka po të thamë. Marë borë, bashkë së kur me nejtë pa njoni në sëjmë duke të me nejtë pa ty. Unë s'moj heqë. A? Jo pa njoni më duke që dytë, është pasha zotë. Ja. Kështë ndosëm pramë ma parë pramë. Ishesha dy vlozën. Ola shumë kanë bosh të dosëm. Kesht, ja nga më, shkova aty, dy vlozën, dy të ishin dosëm aty. As njoni s'fëllke me njoni tjetër. A, zotëm, a? Qa zotëm morë, prana, a? Shka për shkanë, ma si s'fëllke. Ma si s'fëllke. Hishbe me shkëm e shkëm e shkëm e shkëm. A, zotë, ja, na, ja, shëshirë zotë. Po, dhe ma kesh. Ndorësëm, baba, aty hiq. Qësh, se kanë thirë, baba, ndosëm hiqa? I. Qësh, po, se kanë thirë, baba, ndosëm. Martu, gjemte, se kanë thirë, baba, ndosëm? Arneshi. Koja, në? Krasni. Ku për... Hajno. Ku për këshyri, vish në unë aty. E, vjeta, thashat ka dik baba... Nga shakan pos babën borg, marbu. A ju, bësh fa. Thashat ka dik baba, tha ju. Thash, oj, smuta, tha ju. Pse se kësir, tha... Që s'pëndu. Nga shta pen, Bacabib e prejsh dosme. Tha, e këmë rejt për... O? Po. Edha e gruja, nëna vetë. Po, po, tha, bele, bashkë të këna rejt. Bashkë me gjollin, gruja. E, mire pasan bo, e me rejt bobin, thoj nëse vop me rejt bobin. Tha, se qysh ashtu bile, tha, po, ta, se në promë këtu. Na po, kënu, se tha, tu i ro. A, zëtë mërë. O, për të qidu, jo. Ja, pasha zëtë. Na, se qysh të se kjene. Ja. Na, as për tjene për shpjes bojnë. As jash në prabor, së të vjetë i bënëm. Qërë, unë e kom qef. Ha? Unë e qef kom, ma holla e unë, këtu unë i unë, me që që qëjna unë e ty me zëjë. Po, menë sëm pja opë më tërkullë. Hajna unë, që kjo? Bacabib, e më Bacabib, kesh më ka dokë pramë në dosëm se shkova pa ty. O qëva dikur, të mdeka, ada, jesë du marë. So rekja pa ty, tja dosëm e dojë me shku bashkë.
A kem thert, as kem thert, ku të bëhë dasëmë në te bashkë, baca bimë. Po thua dhe pasirë me shkua. Pasha zotën. Po për himë anështë. Rrimë, homirë, vë të fejemi pësa. Ja, ja, po, ma, po ku të më thirë mund, se me kone thirë rëmë të. Që s'po më shkuj njërë, ma. Ha. Ka me shtë dosë, ma, aaa, më kanë luë, ma. Baca bimë gjallë. Ka më vje korekni edhe gushni, aaa, po të kallë të drej floka. Ja, qërë, për pora ka posë shret, po tash anti po dosë ma të gratë, baca bimë. Pasha zotët, për shë, aaa, prana. Për shef të grave janë tu bo të asmet. Ja, për t'i vëllë, shka për thujnë atë të për bo. Shazatë, hë restorantin të zgje dhe gratë. Kangtarin gratë. Këtë sanët. Së gjënë ja punë. Kërëm kam shku me një dasëm, kishë dole ja gruja e zëja shpis, në kalëzaj ke ku mu ujgjë. Ku janë burat kërë, a jesh ujgjë si shaqe dikon, reke e kesh ujgjë kujtë. Shashtë të jo, qëra herë dojmë shku, aj në më thire besa. Se djetë ka thire ty. Aj Amiri. Po mërë këta të katunë që i kanë dy katunë mane, dy mahalë mane që janë. Aaa! I... Selmonit. Aj, Selmonit? Po. Ha? Po. E Recepit, kanë, anë kanë datë. Po. Recepin bëjame në kanë. Kemë thiri, po, kemë thiri atë. Valau që dita. Se? Baba t'yne. Pagru që 25 vjetë. Po t'arë baca bimbi, ka do vjetë dhaj, marë baca bimbi. Jo, bë kuj ka degru e 50 ka posë. Kuhën matë një. O, baca bimë. Po, kur s'ki pjell halolla. Kur s'ki pjell halolla. Edhe një herë pëtëm. Kur s'ki pjell halolla. Ja, ja, baca. Ilon babën më këthinë. Ja, po. Ta s'kështë për Martona. Edhe në umën ishën të e bon. A, Martin. Se? Ama unin të akom, ama nëtë për dalon. He. Bëjsh, shka të bëjsh. He. Me si 10,000 më të martu me t'jashtit. Pse marrë, qësh me t'jashtit? Ishtë i martu lavi me Zvesran. Po, me Zvesran, në thaj, e ka nusën e mira e gjallin, njone e gjallin. Aj i madhe është, e gjallin është në zicër mëtja e gjallin atje. E njone e një fmimër në shkollë kërë konë. Nasi, ata në ka turgav, ka që aty, pasha zotin e ka atë nusë, pasha zotin, tri shqiptare. Adi, mi t'i dhonë, zdo t'mi dhonë për ta. Tja, adi, marimin e ka sojnike, e ka marimin. Si, po, ku ka Zvesran sej, me zveke, sej soza, ngam. Më shqiptarë, për në shema, kur të vishë për punës, në unë njakoj. Ta që i lëdiren, të a u ljuë dhe t'i njeri. A një me i vjerë a qërëm. Po shqiptarë, në unë njakoj. Shira kompira i vjerë për dipo. Dashuria nuk një komb, nuk një fe, nuk një mosh. Bacabib, dashuria është dashuri. Se tash, s'pëdin, adik ta me shkollë, din gjithë shka. Ti me kone atë e thunë ma mjesë dhe ta që jesin muzikin aty, po t'kallëzoj. Aj që dëshërën, dëshëria e verbën, baca bimë. Shfard e verbën, që i thunë. Që i thunë, ja ka plasë zotë të sëjtë, ka morë qikin e filanë. Po e di. Baca bimë, zesrane, po pasha zotën është e mirë, është qike mirë, është e nërume. A din, vish pi burit vetë, më të janë bashkë, ta pi shkullës, për nën banka, jo. Hoj, ca me hoj, Martin, kryci, vigoc, so her të mshe. So her të mshe, pasha zotën, në banë zotë, a mërmenja, është e katunë i tënë, është. Ja, e kem thire, a i gjalli. Ata halo që është të pëshnetin për ula. Po, e a i a mire, kem thire të shpia. Jo, për katunë të tënë, sa që i ka pakarcen, të i bën folët, ma mos më s'folë. Me telefonën dërë, ha? Ja, me një qik një ditë. Ti me thash kështë po vjen po më folë, a ke drejtën mu, unë që të duqështë. Pa. Pe këshyre me telefonë do këtë katë ma ka rozbe me kryjnë rozë gjykësit. A së këshyre ke heshë kështo, a? Da, fa kryjnë kështë pasit lupës. Ha? Shakjaj bi, ha? E moj ke kryjnë qështu thaj e pas ke gjykësin veç ishna. Edhe më shajti. Mjeta. E kuna e? Tha e sabiti, të u e mura vesh. E, që është të pravë. Babële ka posë qësi. E, vacabib. O pëshorë kënë saka. Aj në unë. Kur së arrej? Dalë ke pja burit. O pëshorë kënë saka. Qërë shqelë muha betë të reja, si me konë bodon. I mojnë me nga dojnë, cukur gratë je ka i herë. Qëtu në pjo ka, Martin? Ti të karoj jashtë me nejtë. O a ke që di? Lukë në kryo është një u di ka të mu. Po, kemë thire, dojmë shku bashkë. Po, dhe mua në thire, që e ku këmë ftesnin? O? Që në pëqatë. Që? Po, edhe mu shë, a zëtë ma pruni. Me vullë më kërë. Ja, mu të barë ma pruni. Mu të barë ma pruni, zërë. E pëse mu të zizë? Po, ku me di, nejse mo. E, më tha je i thire me dosë Që këshërë aty, këta dyja ka ju shatë të nga ta nga. Ko me di që shkanë shtë... Mu zhë, si futë. A i le, marë borë se sot për asë. A pas ka...
ajnë unën. A paska që se dalej me? Ja, ma, ma, salim, sa... E pse bal? Po, së është dalim kjo me borë zarfe, në mërëndësi shka shkonë mrenë, o, pa cabim. Nuk është mërëndësi shka është që shdo këtë përjoshtë. Se këta njëre e gjunë, mas mërëmi, kërë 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 mërëndësi me morë pjesë aty. Ty bërë e pa qaqilë. Ha? Halo. Veç që e mura e shtina në gjep, në është të spishpon që e pa e kom thuj. Ja marrë se s'ka, def, nuk i lipin atje. E më tha marrë, bile më ka thirë edhe natën e dosës, ha të thadhën një natë për pora, s'ka. Ja la mu jë, mu më tha veç qa dip, tha pi shtotve në këshëm, të restoran Babina. Babina. Që Martin Luga, je i ftuar të marrësh pjesë në gëzimin tonë familjar, që cilët do të mbohet të djelen në restoran Babina me fillim në ora 7. Ftesa është jeni ftuar me gjithë familje. Kysh? Qem pasathir, me familje, po thamë, pasathir në ora 7, po thotë. Po atër me gojë, më thamë, marrë dhe për para. Kështu, marrë një natë për para, tha dojmë e botë të shpia. Me familje? Po. Jam një ku ka litra e borë në. Qa, pesha, po në tash mërë bacabib, qa mërë bacabib. Qa mërë bacabib e desha, ole. Pishin ditë. Ko, pas ka shumë me lezu, po dalë në fond. Ta këshuj, po më interesën që shumë ka thirë. Po njej të bacabim të janë, se jemi ase e joti. Jeni të mirë se ordu të tëftuar me habib bajraktori me bashkëshurëtën. Me bashkëshurëtën. Po dhe me bashkëshurëtën, me dhe me grotë ka thirë. E ku janë thëmija, të atëthoj me këtë familjen ka thirë. Po, shu, zëtë mu më ka thirë, tha je i ftuar me familje, që e ku shkun, me familje. Se me më mëndo mu, am ka bo kudra. Po? Që është pasathirë ty? Vish me gru. Pa hajtë se s'ka dertë, a manja sa jasë. Ja, që s'ka dertë, e 4 gjemë shpi që i kam. Po të bacabim e 3 qika. E ki fmi pa martu, bacabim. Ka një shka pa martu, ata kësejnë. Edhe lujnë. Po me qikat mija s'ka bre. Po pe di, po... Po me qikat mija nuk e kanë, i kanë flok të këtërën në mides bre. Pa, di shka të më thonë, kur qinë ato lëvole, fjau! Kur që si një flok. Që është me më thirë është me gru? Më randë, si kjo e ka bo njerën e vetë, bacabit në kanë njerën e vetë. Po që fa njerën e vetë, ma i pa njerën mos paska, po për një mes po të faj që i thash qakak. Qakak i thash, ti, ka ki pos bob, ti për i. Që është me më thirë është me gru? Pas një jam e atë hilmun jena? Këtë kanë e rrugë? Pas një jam e rrugë jena? Ja, për bacabit në kupë. Qakan beth një jam e ma shumë se ma pak se thmi atë? Ha? Gurë shype e din, tut, e përzin guën, herë gjërmonisht, u ta që s'do ujë suflo, kam du, herë shype. Zotnia t'ka thirë ndasëm, t'ka nëru, t'ka thirë, t'i shosh e merë grunë, vjenë, shkojmë të këtira, që shkojmë bashkë me kërtem. Me qëfar gruën, me cilën kërë? Do të në minë e ty. A, fjetë që kam i shku. Së? Kom jetë gjishtu dorsëmën. Shush? Ma të bim, ngam ka dole. Si mështë t'i shkaju në i gjishtën. Me familje, se thiri borë, se thiri borë gru, aja njësa jo është bacabib. Ty nuk do të mu bo nërvës. Pse s'ka thiri dhe ty ju është me gru? Pse? Po, qërë? Shka ki ti ma shumë se unë? Qërë bac... A? Ja, ja, nuk, se unë kam dishka ma shumë se ti bër bacabib, se ta... Shka ko gre ju e ti ma shumë se jemja? Që që shka i ko e jemja i ko dhe ju ti? Po, nuk, po thamu në se ka ma shumë, hajde! Bacabib. Si ko... Nëse, kështu shka tu? Bacabib. Gruja jemi ndronë tre festone mërna dhote, ndosëm. Edhe e mje e ko festonë në kombinizonë në fungë. Ja, ja, bacabib. Gruja jo të shkojme në festan të pëshorë që aty. Ata ka veshë në 300 dosma, nusja jeme nuk shkojme në festan 2 dosma. Nuk banë vakia. Manikja jeme shka së të ndrojnë ty, tre festona e tri frizura. Mrena një natë ndosëm, ajo e dështën krejtë, bacabib. Ani mare, po, me qa festan në rrenë, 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 ka fungë e veshë mantilën e ko. Ani shka? Bacabib. Asha të punë zhinja të nuk kanë qef në ashtë asë mos mishku, bacabib. Tane une kur të shkoj, bacabib, une e nërojt zotin e dosë, mos jashtë 500 franga në zarf aty. A kret puna të pare të ka ka? Nuk, a e ka di që ju mune, që s'kom, për s'tam ka thirrësh me grua? Nuk, po tham pra... E ka di që gjem të me shpënojnë, sen, edhe silon kur gjoha? A qështu po thirrë, qështu e rrokti me thirrë dikon dosë, ma për pare, mëre i kena thirrë këtë kartonin, nuk i kena këshyra, po bjera i sëras, po bje, që si dosë bje? Nuk, po tham... Zërë t'ja proft. Ma, ma, mos, mos nem, ja, ma cabim, mos nem. U doft qatnat. Ja, ja. Shush fol, budaloh, ma cabim. Kujem shku, ti tash. Pak që s'm ka pëlqy diçka. Par prom kesh dikun. Në fijes. Nuk më pëlqy supa. Ha? Supa. Pse, e fta, fta? Akull. Ha? I nema. Vish kur njëva,
I kështë qo fjallë mikë, mësë hajde me morë së qikas po vje. I sholla qatë nat, i ikë për restoranit, e i delë për dorsmës, e a merë me shka ka me altani me kitë dhe hitë. A, Bacabib. E la vishkëm. A, ta njëherë. Dilë me gjemë se kanë martu babën. Bacabib, ngom. Ta shpak. Më falë se po të thamë, më falë, që a peshe, më falë se po të thamë. A, fjo kam të. Gjinja e di që te e ki bo, motë sahar kish kuna për dasma. I ki rranu holt, kënë ti ma shumë kish ku mi aprish dasme dikujna se mi andresh. Gjinja e din për sërë. Po su për shakeq, të përshkej. Tane e din se je fokaros ki san mas shpirti, së mund është me qitë kur zhonë zarf, Bacabib. A ta shkaj vynti, kur ti shkojsh ti i shkon me autobus njerit huj ose i shkon 4 sahat për pore rrën të dire restoranit se s'ki me shka bëshku i lupt ata i thun me të këthuj me kërë dikosh natën. A ku të më thesh dush më pru në shpe? Që shkutu të? Ata e din që s'ka me shka? Për mu e din se jam nanq, e din se jam dheq, e din se jam nim dheq, unë shkoj ja parkoj me majbohin për para jarasi hundë. E Ferrarit ose të majbohit për paraderës e restoranit aty. Ma lypin kjerën besa me shku me marrë nusën me kjerë temin. E din se 500 shahin zarf. E din se kur shkoj me Rolex 35.000 euro aty. E din se kur t'hin aty vishin Red Bull ne aty. E din se manikja kur shkoj aty nuk poshon se t'hin aty i hek kunra që janë e zvallës e tektiri t'kryet. E din se këngëtorit nuk dal pi dosmës për jalonë 4-5.000 franga bakshesh aty. E din se kinjë aty në i qarose aty i paguje kësisanësh. 500 shenë zarë, Bacabib, ta shpak shështi ki rënët edhe të respektoj njerëzit. Dhe më thonë ty për cërë kanë një përburët mirë, po për që ki, se të nërishë së të këshin nullë. A po të dhe, dhe më thonë qështu. Pa ta shone kam pënu për që të punë, Bacabib, ti s'ki mund në bëf, s'ki buk me hongë, rëgjinja edhe pak s'kanë me të thirë në përdasë, ma heshë, o Bacabib, edhe po ja u loa manet, kush nuk eshte 100 shenë zarë, ndasëm aty, mos e thirë në heshë, dëni të dira aty, ka djerë me të prit të këqyre zarfin, se gjinja ju mashtrojnë e shetë vaterën zarfi shtin, e kishe arrenë me krynel, kishe përpjet, kishe hajt bob, jam të lonë dishka aty të votu. Jo, si tin të dira mirë se jere, ama të këqyre ja shetë zarfin, tak, i ko 15, 100 e përpjet, i thunë mirë se të pruni zotin bëllë venit. Ai që i ka pruni zaterën zarf, ata ojtë të muzika, dikun jakona një qken e nonë, se banë përshman mos shumë gjysë dosmës, qyftën e Bacabib temit. E mu, unë e votoj mirë aty, tani në bëllë venit, Bacabib. Ski më të mbëth, nuk në rojnë gjinja. Ti a i rëdhe më më frujnë këtu më më gjithu. Nuk e kam më të frujnë. E pëse më rajt e i rëdhe me najtë për qefë në shikë. Jo, ma nuk e kam më ta se për. Shkam përshë, shkam qefë, shkam më nëzire këtu. Këto, më të shpeti pëse të paska prut borë më të zezë. Ti a i rëdhe më më livdu më këtu atë, a i rëdhe më më kallë shpina. Pa ti tash më së më rëdhe mu me fjallë, si nuk i rëdhe më të kallë shpinë, po tash fjalla pi bjenë që është të bëtë se bimë. Unë apet sa apet kanë vlojë, duhet, nërojë, të respektojë, besat marë me vetëje, qëj me kërë, të këthej me kërë. A një jam i mu e një 200 euro të jelohatë. Kujna? A ty. Unë se kallë dhej aty. Jo marë, ti son barazit është me mu, Baca Bibë, nuk. Po ma maj pu është asaj, s'ki është mëre. Erdhë, më më thirë në dorë, si mi lypi 100 euro. Ti lypi 100 euro? Kënina me kërë, erdhë, kërë, no, e kërë. Spëdi, ti pëse spëdi, sa shkujveq, 3-40.000, 50.000 banë. A zëtë të jënë ta? Jo, zëtë të jënë ta në 70.000 franga i nuk kina abortonisht. Te këtiri ishë në 50.000 banë me bo, po tash më vorët. Ta thashtë të në mërë, në tha ju se më ngrithët. Mo e thashtë e këmë kusit borin haqë, se sen s'gjonë. Ja tha ju, ka dollë, me shki tha 100 euro. Qa, 300 veta e këmë thirë, 100 euro me dipi. Ja dhash. A. Ja dhash se i pata. Ku me dita, zëtë se prana i kanë rajnë e tasi. Doj me shku, Bacabib, na ku të shkujmë qërë, shkujmë bashkë, shkujmë, unë e ti, Bajanake, se kam lanë dhe me Bajanake në me shku, unë e ti, Bajanake, me grah, me fmi, shkujmë ujgjë me aty, nëse edhe... Unë e vish me... A? Ti vish me gru, me të dënëmine, na me grah, me fmi, me sana, aty, shkujmë bashkë, bashkë, me fmi, vetë me gru... Unë e jasë, se kom jetë me shku heqë. Se? Edhe për t'kallë të i drejtë, nashta kisha orë, nashta, masi këtë shku me atë farë Besullokin, me atë farë Bajanakin të nëzvijme. Se? Ja, ndash mësë më më pa muë, mërë të tonë shko me to, po të në qafë në rëndin nga të ngatë, unë e zëj, heqë. Unë e sërë shkojnë dasën pa ta mërë? Edha, shë kështu, më ka da muë, më ka da thminë, së një lënë vetë në shpe, se më rëjhë në gjemë me zveti. Edhe për më rëjhë në qikarë. Ani, në gëmë, qëre? Unë e shkojnë... Ma ka pashdrejë edhe atë dytën. A fër dytën? O? Pa, në gjalli malë. I kësh rrë shtonë. Shlonë në rallë. Mos të anin holke se i një shpi bëdallë. Na prana shkojmë bashkë unë ti. Nësë hamë të matë nësë që më finde me fjallë, nësë pëtë një shpi bëdallë. Atje ujshme bashkë, tani ta vëllinë e kina bashkë. Asë njëtë se kam, nuk vihet. Edhe kësë metën e unë e gjollë. Pa ja prish dorsë më s'kom. Jo, ma mi ja prish dorsë më gjithë. Vishë punë në shti. Shti jemë në qëtu.
Shako është kjo pëtësiri vishë me gru. Thu që ju në spatë më thmi. A në 7.000 si drita të anë për shpe. Qënur, që ka që foqë, që ka që ka të mjetë penta. Mi arros këni për sëtë kje qëtë. Mos shko, nga... Ti ki të sparit. Mos shko. Ti ki të sarit, he. Qëra, Bacabib? Ishë sëri. Njëri edhe 2-3 ditë të shako dosme në Bacabib, mos shko me full kesh në përkaton. Unë e di të ashtë që do të kanë, ku e kanë, që shë kanë. Nëjse mo. Vishë kom i prit mu më leo. Kur ty shë që hinë në kretë musafirët aty, pa himi shashtris nuk kom e lu. Unë e gjollë, mu mo, që e dorës me ju, pa e o prish nuk kom e lu. Që ka që? Me mua e gore s'ko. Ja thërëm edhe kom e kop mikrofonin. Ta shëmas, kom e thonë kusht të më thyrë. Ja thërëm e këtë familjen, ja më së më thyrë se... Kështë të shohë. Ditën e mire, më ufi. Ta lofshan e në mire, unë e shkova, ba cabip. Hajtë që të kanë zemë ty? Hajtë! Hajtë që më më gumu, ha. Sa petë për më imë vlotë kom. Ha. Me së heqë aty. Pse? Mos banaj budalak. Lomë kom e bërë dorë. Banaj budalak. Bum kom e qitë aty. Mo e mërë shë për tërë. E hajtë! Unë shkoj me bozhën temë, këno është në shëzërë. Shko? Të rëvë drejtë që me gjithë ta. Ka ka, përshinë me bërë shka u bo. Që me shka u bo të na. Vjenë të thirë për hajgore. E kanë bërë dorës me qyshë shukirenet për të thirë. Për që shtu hishë për së thirëni. Ma mi më bërë në vetë. Që shë për të thirë njëre vishë me gru. Pse se s'kiti me dhe unë. A këto me kitë familjen. A e një të shka tha, se u mush gushën. Dhe më thonë nuk shyret, po aje njëri mirë, aje njëri keq, aje burë asje. Vi që ki pare? Ky pa burë, për shka këpareve kanë thyrë. Kënë? Flo, kam dule, haj. Shka erdhë mërë e këtë ashtë. Garantë pare ka orë me mlypë. Ua, Silman! Ua, Silman! Ua, nuk është Selmoni këtu, hej! Kështë të la të amën ty, Silman, se... Nuk është Selmoni këtu. Hajde, Mijabib, hajde. Si e, Mijabib? A je mirë? Hajde, unë gjë qëtu. Mirë se e erdhe. A mu i dole? Që ka dole? Që shije? Që jam mirë. Pse? Nuk jam mirë. Ma keni që thënë ata Shqipënijës, ma keni pirë të tonin. Ti, me gjithë bëbën e ju, me gjithë familjen tonin. Familje ma e për qëtë. Që shka u bomi, Gjabit? Familje ma për snjakë. Familje ma laskoqë. Familje ma melezë. Familje ma prësë. Familje ma qëtë pështë. Familje ma të mëjkë se ju s'kisha po. Ka dalë, Gjabit, më së bo nërvaz. Dheze një cigare. Me ta pion cigaren tonë. Dheze, Gjabit, një cigare. Oshë si me pi drëgni. Dheze, më së bo nërvaz. Në kom të mija që më gjërë. Mere mi Gjabib një cigare leze? Ja, ja, ja! Ani, shka kje mi Gjabib, shka e bo nërva, s'kallëzëm. Apo t'vim pora? Jo, bas... Te shpija i kamo mi Gjabib? Jo, bas kom pora, po t'ka dhe drejt më t'a blek, kom ple shpin ma bërë. Vyqë se kom zanot, mi që katonin, adin? Mi përzon, se i bjenë si mi thonë që kom pora, mo i pora t'respektuj. Se sot kësha qupi, ty s'kësha lona s'te njësër me fjetë. Ama se kom atë zamër, unë me mujt, ja ushtoj tukën, këtëni. Këshive. Ja fështu mezat edhe ma shumë. Ja fështu, ja fështu, ja vëhapo, ja vëzinej. E se bëja të punë, po. Kom marrë, po t'ka dhe drejt kape. Ha, qohë shënë ta. Shka kje, Mijabib, shka e bo nërvës? Ha? Kështë shka shkruun ta? Shka shkruun ta? Këshire ty, vetë këni shkru ju, familia ju. Me respekt, familia Regjepi po shkruun. Po, tani? Biba, me bashkëshorte. A, oh, po. Na po thusë këna postë mi kura që 50 vjetë mërtu. 4 gjemi kom e 7-3-7, ka 7-mi. Pse s'mi kesh ti thmin aty? Po si kom shkru, na Mijabib, ka dalë. Kush i ka shkru? Ka dalë, ka dalë, mosu nëzhe, restorani i vogël e Mijabib, musafir ka shumë, mosu nëzhe, prit. A të për që të kështë e bo nërvaza? A s'ke restorani i vogël për atë lavin tem me gru me këtë familje na? Po, baba, Martini janë shok, atje, ku punojnë, janë shok. Ah. E pëse më më dalu mu? O nuk të kanë dalu, o Mijabib, të të në të kina thirë. Po, restorani i vogël, shumë njerëz nuk po ka ven. Që në pas duri mishtri kom sot në njargoni. Mase këne di që jo restorani i vogël së kënë doshë për thirë që ka... Hajde. Kosh me morë. Hajde, Mijabib, hajde. Nuk të di. Na dorësëm koma e em nuk shkirë. Po të kalëzë drejtë. Ha? Oj, nuk në vërë. Se kom post me orë, po të kalëzë drejtë,
mas po këti kur gjo një mjevra mjevlon, dhe të kini mjevra. O, mi gjabi pësëm, nuk na vynë paret e tua njëve. A, vynë, as vynë, se dhjën, kom pas mi orë, po të kalde mi a u bo shëhet dosmen. Boba pa të qef. Veç pak, kom pas mi mor e ekstra, on vetë, të ponat me surlë. E me orë të hinje të këty, me gjithë familjen tanë, me bo shëhet aty, që, e ka një lu. Plus, kom pas me të thirë, mëtrat Mustafa. Unë vetë mi pagu. Po na i kina thira, me, mi gjafi. A? Na i kina thira. He zëtë, ja, prumë pas mu ishin me orë dhe të i godit që tërkush me një dorë së ma shtrajt, ja, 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 i kina kryjna, o, mi gjafi. Që besha po të thëmë? Nga shka po të thëmë, te i sëtë, ka e këmë ru, ljumë ka bu. Ka e këmë nemë, kur, si që një ka qimë. O, si prana një ljumë i zëtë nemë. Zëtë, ja, prumë, juve. Mos nemë, o, mi gjafi. Ju dekë kuzhinjeri qatëna. Haj, ha. Një, dë, zëtë, ja, prumë, dekt baba jet se limoni një natë para dorës më se jau bof tala ju hub bosulla më zdikshi kam ja mojt hit tre ajo gru ajo zhvithrone pa ashtu kështu përdi që e ty bënort familjën e ju po ani qatë natë kërort ja rost vlaviton shish dhe vines në kry pik pik jau bof kryt u bof të aty gjoki skor jel shku të reshit dasmort në zveti. Hec, ti ku kështë plak për mëne? Tu! Mos kuna pivike? Ty! Qu! Kuna pivike? Pa hatri babës në qkoqi? Vëqirë shpitonë. Qu, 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 se të shikon para dirës tem të kështë kalzu. Pisi plak. A jenë veti ti shka i ka bolë? Fëj pes për të thëmë. Po ti ma betë se pes ku kështë? A! Mut ku kështë? A! A, pra! A, u shbat! Besë hej! Hej! Hej, hej! Besë më qarë! Në këtë dikëtu vëqem plak se rëzoni më shtem. Mëre të shkoqi, ikë më pishpish. Po të kalen e këfar zëmilikë të tem. Po babat ka thirë se unë të shkoqi plak. Që zëmë orë me rëmë plak. Dinë më kënë baba jëtë. Jashtë, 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 jashtë. Kur sytë më s'ti pofsha, hajde. Ta ngusë baba jëtë në dorësëm. Hajde. Me zdikë një natë përpora. Baba jëmë karnu. Ta ngusë një grutë këshirë, hajde ka rrë baba më dorësëm. Pa gru karnu e, edhe me moral. Hup, pisi plak. Moral një të di, pa që fa moral në këtë. Hup, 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 hup. A të bësh qërë shka për të thëmë? Hop! Unë e mëj më kopë, stash më rej, më ti më bëjë lamë! Hop! Po zdu me një këtë këshia, ka të unë me hëtë që shka boni, shka njërin, shpeja rejnë, shpeja rejnë, shpeja rejnë, shpeja rejnë, me të neru për Martinin që... Shka në mëj, baba, e ku që daj mi panë e rëkohë! Qenit nuk bënë me qenë! Daj mi panë e rëkohë, baba! Se qenit e prish! A ti dhash porza? Përkani që? Hec, hec, hec. Ja, pëm kështëta, kja mua, a thoj dhe pëm qëta? Hec, a ti dhash porza të rruga? Hec, se ti njëzaj me telefon. Një që në robe, oj njëzaj mërë ti shka dush. Në polici që, që kë, o të më akizu që? Pëm i lip një që në robe me fojde, që? Beri, beri, hajde. Hec. Hajde, hec, hec, hec. Hajde. Por afli. Ja zekt koft mare. Ai shiu ju te u po ju po. Plak matuf mare, plak i kesh mare. Se sa torka, vesh me zhvisron. Ka të marrë shkot des na për në motel në kuna. Hat ik. Ju shkuf ti ta be bas gjësh apo thon. Mos ja vlosh kur shqiptor juve as në rob. He. U martu fshi. Me zhvisun me gjermon ka dorë shifore. Kur bëhet 20 vjet, mua shyp në shtëpi ju. Mos u fut kur. A ke hajtë inshallah des në hotel. Hat. Hajde. Hop. Pisi plak pis. Po baba kët ne ka dosh me neru kët qen se këto në turisht qenit me shti ky gjynash me shti të qeni me shti me mërnu kët pes mëre, pes mëre. Hajtë se i kalzoj babës unë e salvjera.